Vjedhjet në rajonin e Lezhës nuk po kursejnë as zbletët. Gjatë viteve të fundit, fenomeni ka marrë për masat e frikshme, ndërsa në asnjë rast nuk është arritur të identifikohen autorët. Mbrëmjen e sejnë të suvodhën 11 koshere blete brenda një parku në fshatin Gryg Manati të Lezhës. Rasti është konstatuar nga posiduesi tyre më ngjesin e së premtes dhe më njëherë kanë njoftuar policinë në lidhje me ngjarjen. Aranit Marku thotë se është hera dytë në harkun kohor të 3 viteve që i ndodh një fenomen i tillë. Kam një park bletsh prej 25 copështu, më kanë vjedhë një mëtë bletë. E dyta herë si mi vjedhë, mi kanë vjedhë dhe para 3 vjetë. Pushkuqe 5 copë, edhe këtu me i kanë bjellë mëramë. Sot e konstatova që më kanë bjellë një mëtë bletë. Kam lejmë rrë policinë, lasë këmë bëti në nëcim, kurse për ati e kam bashë, këtë pushkuqe eshtë në s'kanë gjithë gjithë. Po të dyshime kena, po kurse shef kanë s'kesha, që a thurësë. Se shefa tjedhin të e marrë. Vjedhjet në Lezhë mbeten shëdësim, ndërsa zbardhja ngjarjeve të tilla nga policia apo dhe parandalimi tyre është në nivele mjaft të uleta.